celulari yt është kaq i vogël dhe kaq i madh në të njëjtën kohë, sepse ai mban brenda një paketë kaq gjigande me plot 400 minuta kombëtare që ti mund t'i përdorësh edhe me të gjithë numrat në Itali, në Greqi, në SBA, në Kanada e në Francë. Super internetin e Eagle pa limit, 400 SMS kombëtare dhe telefonata SMS pa limit brenda rrjetit janë kaq shumë. Kjo po që është një paketë gjigande.